Ndërsa vitet e fundit kanë filluar të shiten gurtë të çmuar dhe diamante edhe në Shqipëri, tregu është ende i vogël, sipas të dhënave të tregtisë jashtme të publikuara nga Instat. Kërkesa për blerje gurësh të çmuar ose bijuterive të formuara me to është më e lartë në rastet e festave ose gjatë verës. Konkretisht, nëse analizojmë historikun e blerjes së perlave natyrore, gurëve të çmuar, bijuterive dhe monedhave, vërejmë se në muajt mars dhe qershor të këtij viti kërkesa për blerje ishte relativisht më ulët krahasuar me muajt e tjerë. Përkatësisht në muajin qershor, vlera importit arriti në 374 milion lek ose rreth 45% më pak se një muaj më parë. Në të kundërt, në muajin shkurt, muaj ky që përkon edhe me festën e Shën Valentinit, por edhe në muajin maj, importi për këtë kategori arriti nivele rekord. Vlera importit në muajt respektiv arriti në 597 milion dhe 679 milion lek. Scanintel ka analizuar shifrat edhe për periudhën janar-qershor 2023 për të kuptuar ndryshimet në trendin e kërkesës dhe blerjeve për kapitullin perla natyror, gurtë të çmuar, bijuteri, monedha. Shifrat tregojnë se vlera importit për gjashtëmorërin e parë të 2023-shit për këtë kategori arriti në 2 miliard lek, ndërkohë që për të njëjtën periudhë të vitit 2024 për këtë kapitull vlera ka arritur në 2.7 miliard lek. Gjatë vitit 2023, konsumatorët shfaqën më shumë interes për blerjen e gurëve të çmuar gjatë muajve shkurt, maj dhe qershor, ku ky i fundit ishte edhe muaji me vlerën më të lartë të importit për këtë kategori. Por rritja e kërkesës në muajt të caktuar të vitit mund të jetë edhe pasojë frikës për një zhvlerësim të mundshëm të mjeteve monetare, cilat zhvendos interesin e konsumatorëve për të investuar kursimet në sende me vlerë, si bijuteritë të shtrenjta, të cilat u rezistojnë krizave ekonomike dhe nuk e humbasin vlerën me kalimin e kohës.